Pas hezitimit të kandidatit republikan Donald Trump për të deklaruar taksat, duket se fshihet një evazion fiskal që vijon prej 18 vitesh. Lajmi është publikuar nga mediat në SBA përfshirë The New York Times, të cilat kanë siguruar një seri dokumentesh të bizneseve të manjat të njohur. Në këto materiale dalin në dritë të dhëna që mund të konfirmojnë se Trump u është mangur pagesë të taksave për afro 2 dekada. I menjeshëm ka qenë reagimi i zëdhënësve të tij, të cilët nuk e kanë konfirmuar por as përgënjeshtruar këtë qëndrim. Më herët Trump ka akuzuar New York Timesin se me shkrimet kundër tij për çështjet e taksave është kthyer në një media në shërbim të rivales Hillary Clinton. Çështja e pagesës së taksave ka qenë një nga armët më të forta të Clinton gjatë debatit të parë me republikanin Trump. Ky i fundit tha se nuk i ka publikuar ende taksat për shkak të një auditi që po zhvillohet në bizneset e tij. Donald Trump mund të kthehet në kandidatin e parë në historinë e SBA-ve që të shkojë në zgjedhjet presidenciale pa bërë publike të ardhurat dhe detyrimet ndaj shtetit.